nuk e di, nuk e besoja, thjesht e imagjinoja, por tani nuk po arrit ta besoj. Jam në finale dhe jam shumë i gëzuar. Të merresh me programin dhe me përgatitjet është pak sa e lodhshme, por ka bukurinë e vet që nuk dua ta humbas dhe dua të rri sa më gjatë. Dua ta vazhdoj sa më gjatë këtë ëndër. Pasioni im për muzikën ka qenë shumë i madh që në moshën në moshë të vogël, por prindërit e mi nuk i vinin shumë rëndësi sepse mendonin se shkolla duhet të jetë primare. Ama ka ndryshuar ky raport që kur jam futur në X-Factor, ata i vënë shumë rëndësi muzikës për mua dhe më ndihmojnë shumë. Kënga që do këndoj sot është një këngë e njohur nga publiku, por edhe gjithashtu është e vështirë sepse unë jam personifikuar për rock, muzikën rock. Sfida e vërtet është të këndoj baladë. Më kështë premtuar një Pepsi, po që të bëjë atje, ku të masilje? Dua të gjatë sa më tepër, atë Pepsi. Duhet kështë një figurifer portativ që të rjetë masilje në ko. Pandi, si ishte performanca Sardit për ty? Sardi, unë e kam zili, jo vetëm unë, por kushdo do ta kishte zili në gjyrën e vokalit tënd, është për të admiruar zëri që ke ti, por mendoj që... Mendoj, nuk e di është zgjedhja jote apo e Sonit, zgjedhja e këngës është e gabuar dhe nuk dolën ato vlera që ti ke. Tuna? Jam shumë dakord me Pandin që ndoshta kënga nuk ishte e qëlluar për Sardinën, si do që do t'ja lëm Novkën. Gjithsesi, unë i dëshiroj që të mbetet në pozicionin që ishte sot aty lartë. Alban,
Sardi në vetvete ka një vokal fuqishëm. Them që pati disa rëshkitje të vogla tonative dhe do ta dëgjoj vetë këtë në ritransmetim. Dhe e shoh shumë të përshtatshëm për këngë të fuqishme, është i prirur të jetë rock. Tek baladat ndoshta duhet më pak ti bërtas dhe të jetë më soft në vokal. Kjo është një këshill për të ardhmen. Përndryshe, ka vokal të mirë, ka lëvizjet e duhura skenike dhe lukun e duhur, kështu që unë shoh tek ai një rockstar të ardhshëm. Sony është shumë entuziastë të bashkë kur Sardi performonte. Jam shumë e lumtur për performancën e Sardi sot. I dha potencën që duhet. Sardi, përveç se këndon këngë rock, ditë këndoi edhe balada. Dhe mund t'i këndoi të gjitha, po të doj. Kush janë këta që përtasin kaq fort? Bravo Sardi. Kush është ky kor? Shokët e tu? Në fakt është një kor që e mbani mend edhe nga viti i kaluar, janë Classic Boys. Sa bukur që jeni rikthyer tani si mbështetjet e Sardit. Prandaj po thrisni pandi, u thash, prap pandi, grupet i kam unë, ushtrinë e kam unë. Prap pandi, ah, që ka Classic Boys. Pandi. Sardi, ti kujtojmë edhe një herë të gjithat ata që të pëlqejnë ty që mund të votojnë në X hapësir Sardi në numrat që shfaqen në ekran. Të uroj shumë suksese sot, të qëndrosh lart në klasifikim dhe mos rrezikosh showdownin. Ishte Sardi.